Aksident automobilistik në Bulqiz, tre të plagosur, njëri në gjendje të rëndë. Një aksident i rëndë ka ndodhur pas ditën e sotme në qytetin e Bulqizës pasi dy automjete janë përplasur. Mësohet se pas përplasjes së dy makinave me njëra tjetrën, kanë mbetur të plagosur tre persona nga të cilët njëri është në gjendje tepër të rëndë. I aksidentuari në gjendje të rëndë është dërguar me urgjencë drejt Tiranës për ndihmë më të specializuar.